me armë të gjata e të maskuar. Në këtë form, 4 plaçket si jam e syen depo së postë së shpejt mik-mik në mazget e obiliqit, por plani me të cilën erdhen këto nuk e quan deri në fund. Me që u përballën me pronarin e këti biznesi që u doli para me një revolje. Njonin nga ta mu afru me një armë të gjatë të lojit AK-27, me të cilën më kërcën të gjatë kohës që me usprapës unë edhe me jep pare ose nuk e di qka, po nuk e bona një gjatë të tilë, ju vërstulli edhe në pas, nuk e di pse, nuk e di qka, po edhe a i filloj me usprapës më brapa. Gjatikjes grabicit edhe kanë shkrej për armën, deri sa më herët i kanë shtrirë për tokë 8 punëtor të kompanisë, por që nuk u dëmtua as një prej tyre. Pasi që kanë dolë jashtë, kanë shti me armë drejt brenda hapsirës depos, ku do tëtë në ka reziku komplet jetat. Policia doli në vend gjarje, dërsa vetë pronari konfirmoj se asnjë nga dërgesat e klientve nuk është prekur, por janë përcjellur pa vonesa. E deri më tani, policia nuk ka arritur t'i vënë pranga asnjë nga të dyshuarit, kurse klani mëson se vetura e cila u përdor për grabitje është gjetur e djegur në komunën e Lipjanit. Njëkohësisht edhe pronari biznesit po hetohet për armbajtje pa leje, të cilën e dorëzoi në polici.